kërkojmë ngritjen e parcelës kombëtare. Pra ne është ki takim dhe duhet kemi parasysh diçka. Ndërtimi i parcelës kombëtare është një detyrim ligjor bazuar edhe në rezolutën e Asamblesë së Këshillit të Evropës për dënimin e krimeve të komunizmit në Shqipëri. A ka si motra ndërtimi i parcelës kombëtare? Po, përballë Bundestagut gjerman, që futet hebrejt, kanë ngritur parcelën kombëtare me varreza imaginare pa emra pa asgjë, gati 1 hektare sa, edhe po të shkosh të ta vizitosh atë parcelë në Gjermani, ka emocionet të jashtëzakonshme njerëzore, kur ka lënë aty me muzikën fobre. Të njëjtën gjallë ta bëjmë dhe në Tiranë. Këto a kemi detyrë, këto a kemi borxh këtyre familjeve. I qetësojmë këto familje, qetësojmë dhe shoqërinë, dokumentojmë dhe para shoqërisë se krimi që nuk dënohet përsërit. Për sa i përket aspektit të faktit se ne ju keni idenë dhe ne mbështesim fuqimisht për ngritjen e një memoriali apo një parcele në të cilën të jetë, qoftë edhe në kuptimin vizual të kuptohet rënja e këtyre njerëzve, humbja e këtyre njerëzve gjatë asaj periudhe, ne jemi, ne mendojmë se në kuadër të promovimit të drejtave të njerëzit si institucioni më rëndësishëm për mbrojtjen e drejtave të njerëzit në vend, mendoj se jemi institucioni i duhur për ta mbështetur dhe për ta çuar përpara në mënyrë bashkarisht këtë çështje, pasi e gjykojmë jo vetëm brenda mandatit ton, por e gjykojmë si një detyrim që realisht i ka ky shtet për këtë klasë e cila ka vuajtur jo pak gjatë periudhës së komunizmit.